Gjithashtu prej rrezike të cilët kanë ardhur në ajete dhe hadithe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a shoqërimi i njerëzve të këqij. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njeriu është në fen e vllavit të vet. Në këtë hadith kur ka thonë pejgamberi Allahu, "Ar-rajulu ala dini khalili", pra njeriu është në fen e vllavit të vet, do të thotë njeriu është në moralin e vllavit të vet. Fjala din këtë hadith e ka për qëllim moral. E ka për qëllim çka? Moral. Ar-rajulu ala dini khalil. Njeri është në moralin e shokut të tij, let ket kujdes kalbe shoqëror. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shembulli i shokut të mirë dhe shembulli i shokut të keq. Shembulli i shokut të mirë është sikurse ta shoqënojsh njonin që shet parfim, ose ta dhuron një parfim, ose të lind me parfim, ose së paku në hat parfim të mirë. Ndërsa shoku i keq, a sikur shembulli tha i dehtarit, pra kovaçit, përpara që ka qenë. Ka thonë kur shkojsh atje, kur e ka prien ai zjarmin me kollë çmirin, tha ose një shkëndije zjarrit ka fluturuar ti ka djegën teshët, ha? Ose së paku, ose timi ta ka dha frimën, ha? Ose së paku ki në hatë erë të keqe. Për kjo a i përngjan pak duanxhiut, i cili kur ta ka cigaren, ose si njerin ta djeg, ose kerrin se dishtën ta djeg, ose ti djeg teshët, ose ti mos mas paku, e mos ndolqin këta të dijet e treta, në hatë erë misku. Në atë të keq, ka shembulli njerit e mirë dhe shembulli njerit të keq. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një shembull praktik, pra atë thot pejgamberi Allahut, la tusahib illa mu'minan wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Pejgamberi Allahut e preferon thot, po kanë ta shoqëroj unë me kanë të rri. Të duan si të zonë, atëherë ti lon keq çokta, ha? Po, lej këto se i gjejnë do më të mirë. Lej ato se kije ma të mirë. Kështu ka thonë pejgamberi Allahut, mos e qoqëro. Kur ka thonë mos e qoqëro, do me thonë që nuk ka e ka kuptimi mos i folë kërkuj. Ka thonë mos e qoqëro, shok në ngusht mos e ban, vetëm atë që ja besimtar, dhe mos ja mundësot të hanë ushqimin tanë, vetëm aj që i ka frikë Allahut. E po njëri thonë, njëri më ka arë mëra në shpi, unë më sli apë që me ongër, jo. Kjo duhet me ongër dhe preferohet. Pejgamberi Allahut e kanë deru që i futin. Pejgamberi Allahut i kanë nderuar mysafirët, mirë po nëse anë në aspektin e ikramit, në aspektin e nderit, tu ka dhonë rasti me zgjedhën, a këti mi dhonë apo këti mi dhonë, a këti mi dhonë iftar, apo këti mi dhonë ndark, apo këti, tha mos ja mundësot të anë ushqimin tënë, vetëm ai që i ka tutë Allahun, se nga se me ushqimin tënë e adhoron Allahun tënë, fiton ti se vapet Allahu jonë. Ndërsa nëse të arrejnë dhe erën, qovë musliman dhe jo musliman duhet të ndërojsh. Apo nëse ashtë në aspektin e davetit dhe afrimit, të gjithë ke se vapë mi u dhonë, nga se nga cilësit e banorve gjennetit ashtë me i dhonë të qerve ushqim. Pra kja rreziku që nuk duhet të afrohemi pra shoqni së keqe, për shkak se ndikohet njeriu në moral, ndikohet njeriu në fejë.